Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Teleshikues të nderuar, mirë se u takojmë edhe sonte pranë ekraneve tuaja televizive, duke e përshëndetur me përshëndetjen e ngrohtë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatitë të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Sonte ndodhemi në oborin e xhamisë së re në fshatin Çegran për të vazhduar ciklin e misioneve të muaj të bekuar të Ramazanit, shkëndijat e udhëzimit. Shpresojmë që edhe sonte bashkë me ju të kalojmë çaste të bukura në këtë emision dhe me bashkëbiseduesin tim të ftuar në këtë emision. Sonte ne do të flasim për një temë të cilën duhet të dim të gjithë ne të mësojmë edhe më tepër për të që ka të bëjë me besimin dhe këtë temë e kemi emërtuar imani si një fuqi shpirtërore, besimi si një fuqi shpirtërore. Për këtë temë sonde ne kemi ftuar hoxhën e nderuar Abdul Hadi Efendi Shakiri, imam në fshatin Forin. Hoxhë i nderuar, mirë se vini në misionin Shkëndijat e Udhëzimit. Ne paralajmëruam temën për të cilën inshallah bashkë këto minuta do të diskutojmë me qëllim që teleshikuesit tanë në këtë muaj të bekuar të mësojnë më tepër rreth çështjes kryesore të besimit rreth imanit. A mundet fillimisht na thuani disa fjalë se çfarë është imani? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi al-mukhtiyata bi taqwallahi azza wa jalla fi kitabihi al-karim. Ba'd a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil kadri khayrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala wal ba'athu ba'da al-mauti haqq. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Që në fillim falënderojmë televizionin Globi, falënderojmë Bashkinë Islame, e cila merr këtë lloj organizimi për këtë muaj të mëshirës, për këtë muaj të Kur'anit, për këtë muaj i cili muaj është i bereqetshëm për çdo një musliman dhe muslimane. Duke e ditur se imani është një çështje që ne sado pak do të mundohemi për ta zbërthyer çështjen e imanit, se çfarë është ajo dhe njeriu se si do të duhet të kënaqet mbi çështjen e imanit. Që në fillim e ceka amentu billahin, të besohet në Allahun Dhul Gjelal, i cili besim është i vetëm që nuk ka fuqi absolute që njeriu do të mund t'i besonte diçka tjetrës përveç krijuesit që ai e krijoi. T'i beson pejgamberët e Allahut Dhul Gjelal që janë hak për besimin, të beson librat e Allahut janë të zbritura, Teurati, Zeburi, Injili dhe në fund Kur'ani Adhimushan. Dhe të beson me laqet e Allahu Dhul Gjelal, të beson ditën e fundit dhe të beson ringjalljen, duke në fund dëshmuar me fjalën La ilaha illallah Muhammedur Resulullah, se s'ka zot tjetër përveç Allahu Dhul Gjelal. Kjo është ajo nisma mbi të cilën ne duhet të flasim rreth çështjes së imanit, se sa do duhet njeriu të jetë i lidhur ngushtë me Allahu Dhul Gjelal. Andaj është e cekur në Kur'an, në Kur'anin familjart, në surën Bekara, ajetin 156, që Allahu Dhul Gjelal e cekën dhe thotë: "Estaizu billah bismillah. Faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha." Çfarë dëshiron Allahu të tregon me kët? Dëshiron të thotë se ai i cili i beson Allahu Dhul Gjelal, ai është kapur për lidhjes
së Allahut, për fuqisë së Allahut Dhunxhelal dhe për forcës së Allahut Dhunxhelal, për të cilën çdo një krijesë tjetër të jetë kundër atij, s'ka kush i bën dëm atij, sepse ai është i lidhur mbi krijuesin që edhe vet Allahu e cekën në Kur'an dhe thot se duajat që i pranon dhe nuk i refuzon Allahu Dhunxhelal janë tre lloj duajash. Duaja që nuk i pranon Allahu, që i pranon Allahu Dhunxhelal është duaja e iftarit, që mu ashtu gjendemi në këtë muaj të rahmetit. Duaja e njeriu që i është bërë zulum dhe duaja e udhëtarit. Këto janë tre lloj duajash që Allahu nuk i refuzon nga një besimtar apo besimtare. Duke e ditur se Allahu nuk i refuzon duajat e besimtarve, për këtë arsye, njeriu do duhet të jetë i lidhur ngushtë me krijuesin, me Allahun Dhunxhelal, që këtu do të mund t'i përmendim vetëm mbi çështjen e një shembulli që e transmeton Hazreti Aliu radiallahu anhu, që thuhet se një njeri e kanë pa sahabët e pejgamberit alayhis salam se ka qenë shumë njeri i devotshëm, njeriu i mirë, dhe ka shkuar në xhami që të fal disa rekat namaz jashtë kohëve të namazit. Pasi që hinë brenda, e shikojnë sahabët dhe e shikojnë në fitirën e tij se ai është i lidhur ngushtë me Allahun, është i lidhur shumë fort me Allahun Dhunxhelal, me krijuesin e vet. Dhe shikojnë se ai do të jetë një njeri nga njerëzit e xhenetit. Kur than sahabët se ki do të jetë njeri nga xheneti, atëherës Hazreti Aliu radiallahu anhu ju vëndu mbas këtij njeriu. Dhe pasi që ju vëndu mbas këtij njeriu, tha ta shoh se çfarë bën ki. I shkoi deri në shtëpinë e vet. Dhe pasi që arriti ai në shtëpinë e vet, u ul që të pushoj, ki kërkoi leje nga ai. Dhe pasi që kërkoi leje, ai i dha leje që të ulet dhe tha: "A ka mundësi të më tregosh se çfarë vepron ti, që njerëzit të thuan se je nga një njerëz i cili do të jesh në xhenet?" Ki u drejtua dhe tha se njerëzit nuk mund të vendosin se a do të jem unë në xhenet, a do të jem në xhenem. Ajo i përket vetëm Allahu Dhunxhelal. Po tha, çfarë është me ti për të cilën ti je ai që të thuan sahabët se do të jesh xhenetli dhe të shikohet në fitir se do të jesh xhenetli? Dhe ki i tregoi një ëndër që i ka treguar Muhammedit alayhisalatu wassalamit. Dhe i tha se vetëm me këtë ëndër që i tregova të dashurit të Allahut Muhammedit alayhisalam, më bëri që të krenohem dhe të jem në xhenet. Tha, cila ishte ajo ëndër? Tha, ajo ëndër ishte se pash vetëm një kopsht, i cili kopsht ishte shumë i gjerë. Dhe në atë kopsht pash një shtill, e cila ishte shumë e gjatë. Dhe pasi që e pash atë shtillën, në krye të asaj shtille pash, tha, një kapse për t'u kapur. Kur i tregoja pejgamberit alayhisalatu wassalamit, ai vetëm dëgjonte dhe më thonte se trego edhe vazhdoje të tregosh deri në fund. Dhe më than disa shokë që ishin përreth meje, tha, ngritu deri në këtë lloj shkopi, në këtë lloj shtille që është e ngulur në mesin e asaj bafçe, tha, dhe kape atë e cila është kapse nalt. Thash, nuk mundi. Dhe më ngritën disa melaqe në atë shtill dhe e kapa. Kur u zgjova, tha, e pash se e kisha të kapur një lloj kapse në dorën time. Dhe me atë kapse në dorën time, tha, që e kisha, shkova, ja tregova pejgamberit deri në fund. Dhe Muhammedi alayhisalatu wassalam më tha se ajo bafçja është Islami, ndërsa ajo shtilla është imani. Ajo kapsja për të cilën ti e kapur deri në fund, do të jesh nga banorët e xhenetit. Dhe me këtë gjë, do thot, unë isha ai i cili
u gëzova në momentin që më tha Muhammedi alayhi salatu wassalam, e ki ishte Abdullah ibn Seleme. Kur bisedojmë për imanin, për besimin në përgjithësi, është një nga temat e gjëra e cila ndoshta nuk do të mjaftonte që brenda këtij emisioni ti përfshijmë të gjitha, por ne do të mundohemi shkurtimisht të përmesëm disa pyetje më të rëndësishme që teleshikuesit tanë të përfitojnë dhe të mësojnë më tepër. Shpeshherë ndodh që njerëzit për interesat të ndryshme të kësaj bote të mbështeten në forca të ndryshme dhe të mbajnë lidhje me njerëz të cilët kanë pushtet, autoritet, pasuri. Edhe gjithë kjo është si rezultati interesave që njeriu duhet të përfitojë në këtë botë. Cila është realiteti dhe ku duhet njeriu të mbështetet më fort, ku duhet të mbështesë nevojat e tij? Mbështetja e njeriu, njerësi pikë e parë do duhet të jetë i mbështetur në atë që e krijoi. Që në fillim të embrionit, çdo një krijesë tjetër e haron atë se është në embrion, në mitrën e nënës, ndërsa krijuesi nuk e haron as pak, duke i dhënë ushqim, duke i dhënë, do të thënë, që ai të mund të mbijetojë në mitrën e nënës. E nëse njeriu lidhet në ndonjë pushtetar, nëse njeriu lidhet në ndonjë interes të kësaj bote, ai interes i kësaj bote është i kufizuar. Pse është i kufizuar? Nga arsia sepse një ditë ati njeriu për të cilën ti i kërkon nevoj, ai nuk do të ketë mundësi të ta krijojë atë nevoj. Dhe çfarë do t'i thuash ati se nuk është njeri që ma kriti nevojën? Ndërsa Allahu Dhunxhelal që nga fillimi kur e cekën në embrion, e mban njeriu të gjallë dhe e ushqen në embrionin e nënës. Dhe vazhdon që mbas embrionit ta ushqen duke e urdhruar nënën që ajo t'i jep gjithë fëmijës vetë. Dhe mbas kësaj, që do të thotë se Allahu e mban sërish gjallë atë duke e pa të rahurat e zemrës së njeriut, ne e shohim se ato të rahurat të zemrës i mban gjallë Allahu Dhunxhelal dhe nuk e haron krijesën e tij. Pa marë parasysh çfarë do krijeset që të jetë, po e haroj disa minuta, po e haroj disa sekonda, ai çfarë do duan, do të vdes. Ndërsa Allahu e mban gjallë deri në atë moment që ja ka caktuar jetën. Dhe kështu që risku dhe të mirat materiale që na vinë neve, na vinë nga Allahu Dhunxhelal. Dhe këtë shpresë që njeriu nuk duhet ta humbje asnjëherë në jetën e tij, dhe për këtë arsye do të duhet ta mbajë lidhjen me krijuesin e vet, duke i rënë sejdë dhe duke i kërkuar atij, më thënë, të mira të kësaj bote dhe botës tjetër. Kur diskutojmë me njerëzit se kush është njeriu i mirë, çdo njeri e qen veten si njeriu të mirë. Dhe në realitet nuk mund të gjim dhe një njeri i cili do të atyun të vetën e ti si diçka nga e kunder të e kësaj. Por çdo njëri e qumë vetë vetën e ti si një njeri i mirë që mundohet të bëj vepra të mira. A mund në thua një realitet se kush është njeri i mirë dhe qëfar vepra është duhet të posedoj apo të veproj ki njeri që ta marë këtë kategori, të quhet si njeri i mirë tek Allahu Gjeleshanu. Për të quajtur njeri i mirë tek Allahu Dhunxhelal, Allahu gradualisht qon argumente tek ne. Dhe ato argumente janë si pika e parë e qon Kur'anin adhimushan, një libër, një kushtetut, një liq që është për të mirën e njeriut. Dhe pasi që e zbriti Kur'anin, a i qoj nga njerëzit që të jenë pejgamber dhe të zgjedhur, që të mund njeriut që argumenton se gjithë çka që Allahu qoj është e mundshme dhe e praktikueshme në jetën tonë të përditshme. Për atë që është e mundshme dhe e praktikueshme në jetën tonë të përditshme, atëherë ne do të duhet ta kemi shembull Muhammedin alayhi salatu wassalam për të qenë i dashur tek Allahu Dhunxhelal. Dhe nëse jemi të dashur tek Allahu Dhunxhelal, atëherë çdo gjë tjetër, çdo krijesë tjetër, nëse nuk të don, të don Allahu dhe melaqet, atëherës ti je njeriu më i lumtur në këtë botë. Për të qenë i mirë, të duhet vepra. Sepse imani pa vepër nuk shkon.
Dhe njerëzit mendojnë, shumica e njerëzve për të cilën diskutojmë në jetën tonë të përditshme, ata mendojnë se njeriu do të duhet të jetë i mirë vetëm me zemër. Mirë po, kjo në regulativat islame bie poshtë. Pse bie poshtë? Nga arsia se vetë fjala iman do të thotë vepër me punë, vepër me zemër dhe vepër me jetën tonë tënde të cilën ti e ke përpara. Dhe kjo të bën ti se pa namaz, njeriu a do të mund të ishte i mirë tek Allahu Dhunxhelal? Nuk do të kishte mundësi që ai të ishte i mirë. Për këtë arsye, Allahu neve na obligon me çështjen e namazit dhe pasi që na obligon, na thret në 5 herë në ditë që ne të vim në shpëtim, ne të vim namaz. Këtë ja bën vetëm krijesës njeri dhe umetit Muhammedit alayhisalatu wassalamit që ai të mund të shpëtuhet nga zjarri i xhehenemit dhe të jetë i mirë tek Allahu Dhunxhelal. Për këtë arsye, namazi është çështja e parë që në ditën përpara Allahu Dhunxhelal që do të dalim, do të pijetimi se vall, a e ke të kryer namazin ose jo? Nëse nuk e ke të kryer namazin, sa do që t'i thuash Allahut se jam i mirë me zemër, e ke të kotë se nuk mund të të pranon pa namaz në ditën kur do të dalish për para Allahut Dhunxhelal. Si një kufitar që ti të shkosh në kufi pa lloj pasaportje dhe ti thuash atij se un jam shumë i mirë, a do të kishe pas njohur ai dhe do të kishe pas lejuar që të dalish kufinit dhe ti thuash atij un se jam shumë i mirë, do të punoj me rregull, do të bëj vepra të mira, mirë po pasaportën nuk e kam. Ai do të thotë ktheu prap. Dhe Allahu Dhunxhelal për ta vlerësuar njeriu se sa është ai i mirë, atë e obligon me namaz, atë e obligon me agjerim, atë e obligon me zekat, atë e obligon me shumë vepra të mira për të cilën Allahu thot urdhëroni në të mirë dhe ndaloni atë keqen. Urdhri i Allahut që na obligohet neve si musliman dhe si umeti Muhammedit alayhi salatu wassalamit është urdhër që ne do të mund të angazhohemi vazhdimisht deri në ditën e kiametit, deri atë ditë kur e kemi frimën që të urdhërojmë në të mirë dhe të ndalojmë të keqen. Po nuk është vetëm kjo, është edhe sejdja që t'i bëhet krijuesit për falënderim ndaj të gjitha të mirave që na i dha ne. Nga kjo që sqarua, që unë e kuptuam se nuk mjafton vetëm të thuash se je musliman, por besimin duhet të dëshmosh me vepra, si që janë falje namazit, agjërimi, zekati, haxhi dhe gjithë urdhrat tjera të Allahu Xhaleshanu. Allahu Xhaleshanu na porositi me disa urdhra për të dëshmuar ne atë besimin tonë. A mund na thuash se cilat janë ato rregullat të cilat kërkon prej nesh Allahu i lartësuar që ne të i praktikojmë në familjen tonë, në shtëpinë tonë, në rrethin ku jetojmë dhe në shoqërinë në përgjithësi? Allahu thot në sure Nur që drejtohet e udhu billahi min e shejtani rajim, bismillahi rahmani rahim. Ja e juhelladhina amenu, la tadkhulu bujutan gajra bujutikum, që e përmendën dhe thot o ju që besuat, kur të hini në ndonjë shtëpi, atëherë jepi selam. Jepi selam njerëzve të cilët i gjenë në atë shtëpi. Jepi selam shoqërisë të cilën ti e ke, sepse selami, paqja, mëshira e Allahut është nga urdhrat e Allahut Dhunxhelal për të shtuar begatia në mesin e njerëzve. Dhe i dërguari Allahut Muhammedi alayhi salatu wassalam e përmendën dhe thotë shtonja selamin, sepse në shtimin e selamit e bën që të jenë të begatshëm dhe begatia të jetë mbi ata njerëzi të cilët e shtojnë selam. Kështu që shumë rallë ndodhen tek ne muslimant në këto troje që ne i friksohemi të japim selam familjes kur hym në shtëpi. I friksohemi të japim selam fëmijët, i friksohemi të japim selam babas, nënës dhe të gjithë tjerë të tjerëve. Pse i friksohemi? Për çfarë arsye i friksohemi? Arsyeja e vetme
që ne i friksohemi është nga çështja e imanit që e kemi të dobët. Se po ta kemi imanin e dobët dhe çdo ajet kuranor ta praktikojmë në jetën tonë të përditshme, atëherë me siguri se Allahu do të na çon gëzim, lumturi dhe harmoni nëpër familjet tona. Dhe këtë lloj gëzimi që do të na çon Allahu Dhunxhelal është se shumica e njerëzve sot janë duke u hidhruar njëri me tjetrin, vlla me vlla, është duke u hidhruar fëmiu me prind, është duke u hidhruar prindri me fëmijë. Pse kështu vallë na ndodhen? Për shkakun se nuk respektojmë fjalën e Allahut dhe nuk e përhapim selamin në familjet tona dhe në shoqëritë tona. Dhe për këtë arsye neve na është duke u hapur çështja të cilët është xhelozia, të cilët janë urrejtja në mesin ton dhe të gjitha sendet e këqija na janë duke u përhapur duke mos e zbatuar çështjen e paqes në mesin e prindërve, në mesin e evladit dhe në mesin e shoqërisë ton. Prandaj Allahu drejtohej në surën Nur dhe u thonte besimtarëve që ata të mund kur të hinë në ndonjë shtëpi para të trokasin dhe masi që të trokasin që të japin selam dhe Allahu ta shton begatin në mesin e atyre njerëzve. O çnderuar, pasi jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, lutemi Allahu Xheleshanu që pikëspari na shtoj besimin ton dhe atë duhet me vepra të cilat ju i përmendët, se besimtari për të dëshmuar besimin e ti duhet të krijë urdhrat të Allahu Xheleshanu dhe inshallah në këtë muaj të bekuar Allahu Xheleshanu na shton imanin ton dhe na mundson që të bëjmë vepra sa më të mira që të fitojmë kënaqësinë dhe dashurinë e ti në këtë dhe në botë tjetër. Hoxhi i dëruar, në fund nuk mbetet asgjë tjetër përveç se t'u falenderojmë që ishi bashkë me ne dhe me teleshikuesit tan. Allahu Xheleshanu ju shpërblef me mirësitë e ti të pakufishme. Dërsa juve të lëshkues të nderuar, ju falemenderojmë për kohën që ndajtët, që edhe në këtë ditë të bekuar të muajt të Ramazanit, ishi bashkë me ne në emisionin Shkëndijat Udhëzimit. Prandaj në fund të këtij emisioni i lutemi Allahu Xheleshanu që të gjithë juve pikëspari tua pranoj ibadetin që keni bërë sot në këtë ditë të bekuar, agjërimin tuaj, sadakan tuaj dhe çdo vepër tjetër të cilën e keni bërë në këtë ditë të bekuar, në këtë ditë në të cilat Allahu Xheleshanu me vërtet jep shpërblime të cilat nuk i jep në ditë të tjera jashtë muajit të bekuar të Ramazanit. Me shpresë se do të takohemi sërish në emisionin e radhës, deri atëherë mirëmbeçi dhe ndahemi nga ju duke u përshëndetur me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatit të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju.